Punëtorët e një kompanie po i shënjezojnë dhe orientojnë ngasësit në trafik për shiritin e majtë të qarkullimit. Nga e Intja do të filloj asfaltimi në segmentin e rrugës Besi-Podujev, përkatësisht pjesën nga Sibovci në Glamnik. Punimet për zgjerimin e rrugës Besi-Podujev që kanë filluar të kryhen që 6 vjet më parë, kanë shkaktuar të lashe në komunikacion, madje edhe aksidente si që është ky që sa po ndodhi. Banorët e fshatrave përgjat rrugës dhe udhëtarët thonë se punimet në këtë rrugë janë stërzgjatur, ndërsa kanë shkaktuar edhe kolonat e gjata dhe probleme në trafik. Ka pas vënesa, nuk po dihet kur po përfundon. Pesh edhe vetë ashtu në tonë, farë pengjesës në tonë. Ka pas shumë vështërsi në komunikacion në kyqe për fshatë, kjo është shumë, kjo ka kjerë, ka shumë, ka kjerë, ka dhe blanë. Banorët duan që kjo rrugë të përfundoj sa më parë. Shpesh kanë thonë që ka me shtru mrena javës, mrena ditës. Pej di që në ardhe me shtru këtash, po që halas ja kanë fillu. Ta shumë birë që vëpojka, edhe isha ala kryet. RTK ka provuar të flasë me zyrtarët të Ministrisë e Infrastrukturës rreth punimeve që do të kryhen në këtë segment, por ata nuk kanë dashur të deklarohen rreth kësaj qështjeje. Në njoftimin e kësaj ministrie, thuhet se punimet do të bëhen nga e Entja deri të shtunën.